Si që përmenda dhe pak më parë, do ndalemi kryesisht e dita ndërkombëtare e dashurisë ndaj kafshëve shtëpiake. E pam dhe dëgjuam dhe në material që dashuria ndaj kafshëve shtëpiake, tashmë ata bëhen një antar i familjes dhe një lidhje e ngushtë krijohet mes kafshës shtëpiake dhe vet pronarit, në të cilën shprehet gjithmonë dashuria dhe ndoshta gjithmonë na bëjnë më të bukur atë pjesën për të kthyer nga puna të lodhur dhe kur e dim që do takojmë atë voglushen apo atë voglushin tonë në shtëpi. Do ta trajtojmë këtë temë tashmë në një prizëm tjetër për të parë se si duhet kujdesur kryesisht për kafshët, sepse kujdesi, shëndeti i tyre është një pjesë po aq e rëndësishme sa vetë ne, për të na informuar më detajisht rreth kësaj teme, kemi gjithmonë gazetaren tonë, e cila nga jashtë ambienti i studios apo televizionit zgjedh të na informoj në tema të ndryshme. Këtë herë në një bashkëbisedë Rehani ka veterinarin Bekim Ajdaraga, të cilët do të bashkëbisedojnë dhe do na sjellin gjitha detajet për ata të cilët ndoshta kanë kafshë dhe për ata të cilët planifikojnë të kenë një kafshë shtëpiake për të ngelur të informuar se si duhet të kujdesemi për shëndetin e tyre. Rehan, mirëmëngjes nëse na dëgjon. Po, Sara, ju dëgjojmë, ashtu si që cejke edhe ti që ne jemi në hapsirat e ambulantës të veterinarit apo të doktorit Bekim Ajdaraga dhe këtu ku do trajtojmë temën se si të kujdesemi ndaj kafshëve. Përshëndetje, doktor, dhe faleminderit që pranuat të jeni pjesë e emisionit të mëngjesit të Ritmi Ditës. Përshëndetje, mirëmëngjesi për gjithë shikuesit e televizionit. Doktor, mund të na thuani se sa është e vështirë të punosi mjeki i veterinarit? Sa është e vështirë? Si çdo profesion, edhe kjo profesion ka ato vështirësit e veta, për të trajtu kafshët, por gjithsesi, në fund të ditës ka edhe kënaqësit e veta, kur shofim rezultatet e asaj që kemi bërë gjatë ditës. Ju këtë punë e punoni të themi me vite, me sa di. Unë dhe a mund të na tregoni se si është numri kafshëve në përgjithësi tek ne, a është në rritje apo në ulje? Sa i takon numrit të kafshëve, fatkeqësisht, kohëve të fundit, posa që ishte kafshët e mëdhaja, ka një ramje drastike, posa që ishte numri i lopëve edhe dhive, venve, ndërsa ka një rritje të madhe tek numri i kafshëve të shëqërimit, si qenë qente dhe macit. Më të atoni se cila është arsyeja që kemi ullje të kafshët e mdhe, ndërsa rritje të kafshët e vogla? Arsyeja. Arsyejet jenë më shumë, të shumëta, po sërish të sa i takon kafshave të mëdhaja, është se të rritë gjithë një e më pak dund të meren me blektëri. Arsye është edhe politikat zhvillimore edhe në sektorin e blektërisë, subvencionet, edhe shumë shkaktar të tjerë, ndërsa numri se pse ka një rritje të madhe tek kafshët e shëqërimit, është se është një trend botënor që kohëve të fundit kalon edhe tek neve, po ka edhe njerësi tjetër se njerëzit janë gjithnjë e më shumë të vetëm, e gjejnë veten të vetmum edhe mbase një pjesë të atë shprastirën e vetmis e gjejnë te kafshët. Mund të thoni se sa është interesimi të themi tek persona që të marrin kafsh për gdhelse, si macët, si qenët? Ju thash që kohëve të fundit, do më thanë, ka një rritje të madhe të numrit të kafshëve të shëqërimit, kafshëve të vogla, ka një interesim, po gjitha to që jenë të interesum edhe që mendojnë në të ardhmen të marrin kafshë dhe të mbajnë kafshë, të kujdesin për kafshë, po sa qërish për qenë dhe për maca, do u kisha preferuar që fillimisht të
bisedojnë edhe të pastrojnë me vetë vetën se a dun një kafsh, apo nuk dun një kafsh të kemë në shpi. Shkaku se marrja një kafshe është obligim. Edhe kërkon kohën e vetë, edhe kërkon që një pjesë të ditës ti dedikohet edhe ati. Qeni duhet të shëtitet, qeni duhet të ushqehet, qeni duhet të pastrohet, qeni, me qenin duhet të luhet, njëjtë, edhe me macen. Nuk është një diçka që kalon për një ditë, dy ditë ose tre ditë, po është një diçka që do zgjatën me vitet tanë, edhe kështu që njëri duhet edhe psikologikisht jeti pregaditun, i para pregaditun që të ndërmer një, gjithsesi është një gjë e mirë, e bukur, por ka edhe obligimet e vetë. Përgjithsi, do më thonë, duhet të kena tjetër, persona. Pa tjetër. Do më thonë, doktor, mund në thueni se një kafshë të ruat është më letë, apo cilët janë dallimet, themi, të ruat, se tani më edhim që kafshët ruan edhe në përbanesa, është më letë në banes, apo në një shtëpi që ka obor, kur mund edhe qeni del të shëtitet aty në obor? Gjithsesi, që shtëpia ka të përparësit e veta, ka oborin, ku kafsha ka lirin e vetë, ka hapsirë, ku mundet të, edhe të shëtitën, edhe të gjenë fladin, edhe të gjenë të nëzetin gjatë kushteve klimatike të ndryshme që jenë jashtë, po edhe banesa ka të përparësit e veta, po gjithsesi, shtëpia ka ato atë komoditetin pak më të madh, thomi, për ruajtjen e kafshëve. Mund na thoni se si konstatohet diagnoza te kafshët, në bazë çka bazoheni? Në bazë çka bazohemi? Puna e parë është diagnostikimi bazohet një herë në anamnezën. Mirët një anamnezë, bëhet një vëzhgim si përfaqësor, mirët anamneza, që do më thotë marim të dhanat prej pronarit se çka ndjen, çfarë simptome ka shfaqur, edhe pastaj vazhdohet me marrjen e gjakut, me analizat e gjakut, edhe vim në përfundim të një diagnoze që mund të ketë shkaktuar një sëmundje të kafshës. Doktor, mund na thoni se sa ju këshilloni që të bëhet vaksinimi i kafshëve masat parandaluese? Vaksinimi është një nga shtyllat kryesore për ruajtjen e shëndetit të kafshëve. Posaçërisht thonë të qente dhe të macet, edhe pse ato në mënyrë natyrore kanë një lloj imuniteti ditëve të para, por me kohë a imunitet bie, edhe jemi të është e detyrueshme, mbase te ne është edhe detyrueshme edhe me ligj që kafshët të vaksinohen. Edhe ajo bëhet zakonisht tek qent prej javës të 6 deri në javën e 8 fillohet me vaksinimin, gjithashtu edhe te maset, por sa i takon vaksinimit kundra tërbimit, ajo është e detyrueshme, edhe ajo vaksinë duhet të bëhet për çdo vjet. Mund na thoni se zakonisht kemi edhe sëmundje të ngjitëse nga kafshët tek njeriu. Çfarë na këshilloni kë drejtim, cilat sëmundje janë ata? Do të thonë, ka disa sëmundje që janë zoonoze, edhe që prekin edhe njerëzit. Një nga sëmundjet e tilla e kishim jo shumë larg para disa vitesh, që ishte Covidi, që praktikisht edhe u dokumentua që erdhi nga kafshët e egra, kështu që trajtimi i kafshëve edhe shëndeti i kafshëve është i lidhur ngusht edhe me shëndetin dhe me shëndetin e njerëzve, dhe prandaj është shumë e rëndësishme mirëqenia dhe trajtimi i sëmundjeve të kafshëve në mënyrë sa më të mirë. Doktor, mund të thoni ushqimi tek kafshët, çfarë roli? Se zakonisht ne e dim që shumicën e rasteve kam parë edhe unë vetë me sytë e mi, çfarë hamë edhe ne njerëzit, i ushqejmë edhe kafshët. Sa luan rol
ushqimit e kafshës? Ushqimi është, si edhe te njeriu, është ajo baza kryesore për mirëqenien dhe për shëndetin e një kafshe. Si që shqipni pas meje, tani bota ka përparuar, teknologjia ecën përpara, zhvillimi, shkenca, dhe kemi ushqime të lloj-lloje sot edhe për kafshët. Më thanë, ushqime të balansuara që përmbajnë vitamina, minerale, ka suplemente të ndryshme, ka vitamina të ndryshme që jepen për mirëmbajtjen dhe për mirëqenien e kafshës, dhe të gjitha ato janë në drejtim të shëndetit të kafshëve, të shëndetit të brendshëm, fizik edhe aty mendor, te kafshët. Themi konkretisht, pronarët e kafshëve që kanë kafshë, qoftë mace, qoftë qen, sa i përkushtojnë, themi, rëndësi, sa janë të interesuar pasi që ju mireni me këtë punë dhe e dini më së mire? Tani, kohët fundit kafshëve trajtohen në mënyrë shumë më të mirë në krahasim me përparën. Përpara janë trajtuar në një mënyrë pak shumë më ekstensive, të themi. Ndërsa sot me gjithë këto lloje ushqimesh që kemi në treg, trajtohen shumë më mirë se përpara. Edhe ushqimi pa tjetër që është shumë i rëndësishëm për shëndetin e tyre. Edhe pse në mendoj që mundet ende, po gjithsesi një pjesë e asaj shkon edhe me standardin gjithësor, kështu që se ato ushqime kanë një kosto të caktuar. Edhe po tani ajo mbaret nga vetë pronari i kafshës. Doktor, mund në thoni se sa zbaton apo ju përmbahen këshillave tuaja të mirësive? Po, fatmirësisht, një pjesë e mirë u përmbahen këshillave dhe mundohen që të marrin sa më shumë këshilla që kafsha e tyre të jetë në gjendje fizike sa më të mirë. Ne u ndihmojmë me aq sa kemi mundësi, po edhe ato mundohen që të përcjellin edhe të mbajnë ato të marrin mendimin e të profesionistëve edhe të ti trajtojnë kafshët në mënyrën sa më të mirë dur. Doktor, për në fund edhe një pyetje, kush fal më shumë dashuri? Pronari ndaj, të themi, ndaj macës apo qenit, apo qeni dashuri fal më shumë jep ndaj pronarit? Po thash, dashuria është reciproke. Në qoftë se pronari e trajton dhe e mban kafshën ashtu si që duhet, taj pronarit, kështu që është reciproke gjithsesi. Ju faleminderit shumë për gjitha këto informacione që na i dhënë. Faleminderit edhe ju për vizitën dhe ditë të mbarë dhe punë të mbarë. Faleminderit. Studio, ishin këto të gjitha informacionet apo këshillat nga doktori Bekim Ajdaraga, të cilët na këshilloi se si duhet të kujdesemi ndaj, të themi, ndaj kafshëve përkdhelëse, si që janë macët, qente, kështu me radhë. Kështu që ju dëshirojmë ditë të mbarë dhe një ditë të gjitha tyre që kanë kafshë në për shtëpit e tyre.